Aktivitetet kulturore në Qendrën për Kulturë Kërçovë për festat e Nëntorit. 20 nëntor 2022 e diell në orën 19:00, koncert festiv për festat e Nëntorit me orkestrën nga Elbasani I ftuar special I Madhi Kastrioti Tusha. 21 nëntor 2022 e hën në orën 19:00 manifestim me artistët kërçovar një ditë dhe natë festive. 22 nëntor 2022 e martë në ora 19:00 manifestim me rastin e ditës alfabetit shtip ku tëftuar special janë shoqata kulturore artistike te arca. 26 nëntor 2022 e shtu në ora 19:00 shfaqje teatrale në serri në shtëpi e luajtur nga xhënësit e shkollës së mesme drita. 28 nëntor në ora 18:00 manifestim me rastin e festës së 28 nëntorit në bashkëpunim me xhënësit e shkollës fillore Reç Rushit Zajazi nga fshati Zajazi.